إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Falënderimi I takon Allahut, të madhërishmit Zot, që lutjen e bëri ur, lidhëse dhe komunikim të fortë midis krijesave dhe midis Tij. Nuk e hapi krijesave të Tij derën e lutjes vetëm se deshi që T'i fali, T'i mëshiroj dhe T'i përgjigjet për lutjet e tyre. Men futiha lahu babu du'a, futihat lahu abwabul ijaba. Atij që Zoti I hap derën e lutjes, thot profeti ynë I dashur, pa dyshim ka dashur që t'i hapi edhe dyert e përgjigjes. Dhe do ta kuptosh bujarin dhe mirësinë e Allahut xhaleshahu, dashurinë që ka për ty, vllai im dhe motra ime. Në momentin që do të dëgjosh se profeti ynë I dashur nga Abu Hurajra na transmeton dhe thot: "Lejse shay'un akramu ala Allahi min ad-du'a." Nuk ka diçka në këtë univers, në këtë gjësi, në këtë ekzistencë që t'jetë më e dashur tek Allahu xhaleshahu se sa lutja që I bëjnë ata që I luten, sa lutja që I bëjnë adhuruesit e Tij. Prandaj në momentin që e sheh veten që ty Zoti ka mundsuar, që ty Zoti t'inspiroj që ti lutesh dhe t'adhurosh vetëm Allahun xhaleshahu, është mirësi e madhe dhe është zgjedhje që të bëri Zoti xhaleshahu dhe të futin këtë grup për njerëzve të dashurve të Tij. E pa dyshim ka njerëz cilët jo që nuk I luten, jo që nuk janë mirënjohës, por se mundet e përbuzin, e refuzojnë, madje mundet adhurojnë dikë tjetër përveç Tij Zotin na ruaj. E të dëruna ba'lan wa tadharuna ahsan al-khaliqin. A mos vallë adhuroni dikë tjetër përveç Allahut xhaleshahu dhe lini pasdore adhurimin e atij që është më I madhi ose më I miri I krijues, atij që meriton me të vërtetë adhurimin. O aminan nasi men yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ka për njerëzve do t'i shikosh me veprat e tyre, do t'i shikosh me jetët e tyre, me fjalët e tyre, të cilët zemrën dhe shpirtin e kanë të lidhur me Zot të tjerë përveç Allahut xhaleshahu. Ndërsa nuk ndodhin ndryshe vetëm sa ata që e duan Zotin me shpirt, ata që I thon vetes besimtar, Allahu xhaleshahu e kanë të parin prapë. Allahu e kanë mbi çdo gjë, ata që I thon vetes besuam Allahun dhe gjithçka na erdhi prej Tij. I lartësuar është Allahu që lutjes së besimtarëve ju përgjigj me mirësi. I lartësuar është Zoti që nuk I shpëton pa dëgjuar ankesa dhe lutja e atij që I është shkelur e drejta e Tij. Ya Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat وليس لي في الحشر عمل ينجيني وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. O Zot, to janë mëkatet e mia sa shumë që kanë shtuar. E nuk po shoh diçka në këtë mahsher, këtë fushë të bimit, diçka tjetër për të shpëtuar, por se unë o Zot vi dhe paraqitem përpara Teje me dashurinë e madhe për Ty dhe për profetin tënd dhe kam shumë besim dhe jam I sigurt se kjo ka për të mjaftuar. O Zot, Ty të besojmë me gjithë shpirt e me gjithë zemër. La ilaha illallah, e themi nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës. Aq herë sa trohitet dyert e qiellit me dua. La ilaha illallah, e themi me shpirt e me zemër. Aq herë sa I luten atij robët e Tij të sinqertë dhe dashur. La ilaha illallah, e themi me shpirt e me zemër. Aq herë sa I madhi Zot I përgjigjet lutjes së robëve të Tij që I luten me mirësi. Thot profeti ynë I dashur alayhi salatu wassalam: Inna Allaha hayyun karimun yastahi idha rafa al-'abdu yadayhi an yaruddahuma khaibatayn. Me të vërtetë Allahu xhaleshanuhu është I turpshëm dhe është bujar. I vjen turp madhit, Zot ai është më I madhërisht, I ka në dorë gjithçka.
I vjen turp Allahu xhaleshanuhu në momentin që robi i tij ngren dy duart dhe thot ja Allah o Zot, dhe i lutet me përgjërim që këto duar që luten përpara Zotit t'i kthej ato bosh pra t'i refuzoj. Ky është Allahu xhaleshanuhu me bujarinë dhe me madhështinë e tij. Prandaj, ti o vllai im dhe motra ime që ke hap, ti që po kalon vështirësi, ti që je në sprovë ose në smundje, ti që je i trishtuar për ndonjë siklet që po e përjeton, ti që ke borxh dhe nuk ke mundësi dhe nuk po gjen fuqinë që ta lash, ti që çdo sebeb dhe përpjekje e bëre përveç sebebit edhe përpjekjes më të madhe, ti që çdo derë trokite përveç derës qiellit, ti që çdo kujt ju lutet dhe çdo kënd e kërkove përveç atij që ka në dorë gjithçka Allahu xhelle xhelaluhu, a nuk ke dy duar që ti ngresh me sinqeritet për Allahun xhelle xhelaluhu? A nuk ke dy lotë që ti derdhësh për Zotin tënd dhe thuash nga thellësia e shpirtit ja Allah, e fjala jote ti je i bindur se do të dëgjohet nga i madhi Zoti, do të vi përgjigja prej tij? Trokisni dyert e qiellit, vëllezërit e mi dhe motra muslimane, me lutjet tuaja. Shpeshtojeni trokitje, sepse lutja është arma e besimtarit. Është fuqia e shpirtit, lutja është esenca e adhurimit. Lutja është ajo e cila e suporton dhe jep forcë të paimagjinueshme shpirtërore besimtarit dhe jep energji të pashteshme. Trokisni sa më shpesh dyert e qiellit, se ka shumë mundësi ai i cili troket dyert e qiellit ose ai i cili troket shpeshton trokitjen e derës t'i hapen dyert dhe të gjej përgjigje. Ka shumë vetë që lutjen e kanë lënë pas dore dhe e kanë harruar. Dhe nuk luten vetëm se në momentet që i troket vështirësia në derë ose në momentin që gjenden përpara ndonjë halli të madh ose sikleti të madh. Profeti alayhi salatu wassalam neve na thot: "Ed-du'a'u si selamul mu'min." Duaja është paqja e besimtarit. Besimtari aty gjen qetësi, aty gjen paqen e tij. Wa imadu din është shtylla e fesë. Wa nuru samawati wal ard, gjithashtu është drita e qiejve dhe e tokës. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa idha sa'alta bani adama yaghdabu. Çudi me njerëzit se Allahu xhaleshanuhu mërzitet nëse ti e lën lutjen e tij, e ndërkohë shkojnë trokasin të dyert e krijesave e njerëzit mërziten kur ti i lutesh atyre. Sa herë që lexojmë, edhe sa herë që dëgjojmë për njerëzit e devotshëm, për njerëzit që kanë pasur raport shumë të mirë me Allahun xhaleshanuhu, që e deshën Zotin me gjithë shpirt, e ju përullën Allahu xhaleshanuhu me të gjithë qenjen e tyre, mahnitesh dhe surprizohesh nga ngjarjet dhe nga historitë e tyre. E pa dyshim mendja shkon lart derisa fillon pra që të merren mend nga lartësitë e devotshmërisë që ata kanë arritur, në lartësitë pa imagjinueshme. Ç'është ky raport edhe ç'është kjo lidhje kaq e fortë e disa njerëzve me Allahun xhaleshanuhu, që ishte ajo që i afroi ta kaq shumë me të madhin Zot, me Allahun xhaleshanuhu, derisa të krijojnë një raport aq të afërt që për çdo gjë që i luten të madhin Zot, Allahu xhaleshanuhu i përgjigjet lutjeve të tyre. Ç'është kjo përulje dhe ky përkushtim i madh ndaj Allahu xhaleshanuhu që i ngriti mbi të gjithë krijesat e tjera. Ibrahimi alayhis salam, giganti i vargut profetik, giganti i njerëzimit. Vëllezërit e mi dhe motra muslimane, gjithë shpresa e njerëzve adhurues, e njerëzve të devotshëm, është që të arrijnë që ta duan Allahun xhaleshanuhu me gjithë shpirt, ama që të shkojnë mendja dikujt që i madhi Zot t'i dojë ata dhe t'ia shprehë dashurinë që ka për ta. Kjo është jashtë çdo imagjinate dhe jashtë çdo përfitërimi. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ndërsa për Ibrahimin Allahu xhaleshanuhu thotë neve dhe shprehu qartë Kur'anin famlar, se zgjodhi për mikun e tij dashur dhe mikun e tij të ngushtë. Ç'është kjo gradë e lartë që ne nuk dim ta përshkruajmë me fjalë, e çdo fjalë vetëm se do ta burgoste kuptimin e saj dhe do ta ngushtonte. Ne dim, vëllezërit e mi dhe motra muslimane, se guackat e detit fillojnë edhe prodhojnë perla edhe margaritar në momentin që ato sulmohen nga një trup i jashtëm që don të hyjë dhe të depërtojnë botën e tyre. Diçka është e sigurt, se Ibrahimit alayhis salam paqja e Zotit qoftë me të. Sa herë që e sulmojnë sprova dhe sa herë që i vinë vështirësitë, vetëm sa i prodhon perlat edhe margaritarët e devotshmërisë dhe ngrihet në grad tek Allahu xhelle xhelaluhu. I thot Allahu xhelle shanuhu: "Idh qala lahu rabbuhu aslim." E kur i tha ti Zoti i tij dorëzohu Ibrahim.
Për ulli Allahu xhaleshanu me të gjithë qenien tënde. Dorëzoi Allahu xhaleshanu totalisht. Ja ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa. O ju që keni besuar, thotë Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar surën Bekara, hyni në Islam tërësisht, në fenë dhe në rrugën e Zotit tërësisht. Për këto gjëra duhet të hyjë në Islam, ndërsa ka disa gjëra që nuk hyjnë në Islam. Për këto gjëra më pëlqen feja, për këto gjëra nuk është se kam shumë simpati, ndërsa për këto gjëra i bëj me shpirt, ndërsa këto të tjera i kam i çik vështirë, ndërsa për këto gjëra e dëgjoj unë fjalën e Allahu xhaleshanu e dëgjoj me gjithë shpirt, por se ka disa gjëra të cilat unë nuk mundem që ta dëgjoj. Allahu ekber, Zoti është i madh. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Kur Allahu xhaleshanu i tha ti dorëzoje totalisht, jo se i madhi Zot ka nevojë që dikush t'i dorëzohet, por se nëse do t'i dorëzohesh Zotit xhelalu totalisht me qenien tënde, me veprimet e tua, me fjalët e tua, vetëm dritë ka për Allahu xhaleshanu. Aty ke për gjetë mirësinë, aty ke për gjetë lumturinë, aty ke për gjetë bukurinë, aty ke për gjetë mirësinë edhe begatinë, do të hapi Allahu xhaleshanu mirësinë edhe begatinë tek kësaj jete dhe jetës tjetër. Qala aslamtu li rabbil alamin. Tha unë ju dorëzova Zotit të botëve, ndërkohë që njerëzit ruhen mos i dorëzohen Zotit të botëve, veç kur e gjejnë veten ju kanë dorëzuar shejtanin, vetëm kur e gjejnë veten ju kanë dorëzuar epshin, vetëm se kur e gjejnë veten ju kanë dorëzuar veseve, ju kanë dorëzuar gjërave të shëmtuara dhe turpshme, duke shpëtuar nga dorëzimi ndaj Allahu xhaleshanu, ju dorëzuan atij që nuk ishin krijuar për dorëzimin e tij. Djallit mallkum Zoti na ruaj. E ku ka më mirë se sa me ju dorëzua Allahu xhelaluhu Zotit qejve dhe tokës. Ja Allah, ty të qofshim fal. Ku ka më mirë se sa ai që të fali jetë, ai të fali gjithçka, ai të krijoi, ai të formsoi në formën më të bukur, ai kujdeset për ty në çdo sekondë dhe çdo moment, edhe çdo frymarrje që e kemi vetëm se prej tij Zot qofshim fal. E kujt do t'i dorëzohesh tjetër nëse nuk i dorëzohesh atij që mendon për të mirën tënde, atij që të dha udhëzimin ty, ai që dërgoi profetët për ty, që çoi shpalljet hynore për ty. I madhi Zot duke qenë pa nevojë, është më i madhërishmi dhe është më i madh i falës, është më i plot kushteshmi dhe është më i drejti, është ai i cili me gjithse i din të gjitha, prapë është më i madh i falës, na fal neve edhe për ato të cilat nuk na i shohin njerëzit, po na i shef vetëm Allahu xhelalu. Kujt mund t'i dorëzohesh tjetër përveç se Zotit gjithësisë, ku ka krenari më të madhe, e ku ka të vërtet më të madhe se sa Allahu xhaleshanu. Në momentin që tha ju dorëzova Zotin gjithësisë, am hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A më zvalë menduan njerëzit, thot Zoti në Kur'anin famlar në surën Ankebut, ajeti i parë, a më zvalë menduan njerëzit se do të lejohen pra që ato të thonë me besuam Zot dhe nuk do të sprovohen këtë rrugë, në këtë vërtet, në këtë dëshmi të madhe që thanë. O laqad neve i sprovuam, thot Allahu xhaleshanu, ata cilët ishin përpara ju dhe do të sprovohen edhe juve. Derisa të qartësohet qartasi, ai që thot me shpirt e me zemër këtë fjalë dhe e ka me të vërtet dëshmin nga ai i cili e thot sa me kalu radhën, sa me kalu për sy e faqe Zoti na ruaj. Në këtë moment kur tha Zotit gjithësisë ju dorëzova me gjithë shpirt, me gjithë qenien time, thuhet se i erdhi sprova e parë. E sprova e parë nuk ishte e vogël. Mlidhen të gjithë kundërshtarët e tij, të gjithë armiqtë e tij. Vetëm për faktin se thonte Zoti im është Allahu, dhe vetëm për faktin se donte t'i tregonte me argumente të qarta, logjike dhe me argumente universale se i madhi Zot është i vetmi që meriton adhurimin, dhe se adhurimi i idhujve nuk është gjë tjetër vetëm se një padrejtësi e madhe që i bëjnë vetvetes tyre dhe i bëjnë Allahu xhaleshanu, pra vetvetes tyre se Zoti nuk e dëmtojnë. Vetëm për këtë fakt mblidhen dhe gjithë dhe duan ta dënojnë, sepse ishte jashtë rrymës, sepse ishte jashtë traditës, sepse ishte jashtë besimit të parëve që e kishin trashëguar pa logjikë dhe pa argumente, thjesht këtë kemi trashëguar dhe kjo është më e mira, se baballarët tonë kanë qenë më të zgjuar se sa ne. Neve flasim për Ibrahimin a.s. mira vjet përpara, ndërkohë që ka akoma dhe sot në 2018 shprehje e tilla subhanallahu. Për të madhin Zot, vallahi, si ka mundësi në 2018 akoma vazhdojnë njerëzit, sot koha e argumentit, sot është koha e internetit, sot është koha e shpejtësisë të informacionit, sot është koha e dijeve,
Sot është koha e shkencës dhe njerëzit akoma vazhdojnë me tilla pretendime dhe me tilla argumente. Allahu Ekber. Subhanallah. Si ka mundësi? Ti thosh tjetrit shif argumentet ku janë, shifi faktet, shifi logjikën edhe arsyet vjen punë dhe nuk do me ditë. E marrin edhe mblidhen, bëjnë zjarrin e madh. Megjithse thot Allahu xhaleshanu faraja'u ila anfusihim annahum humut zalimun. E kuptuan argumentin. E kuptuan debatin që patën me Ibrahimin alayhis salam se të gjithë ja fusin kot nga fillimi deri në fund, se të gjithë janë humbje, janë devijim, nuk janë me faktet dhe me logjikën që i pajisi Allahu xhaleshanu. Kanë dalë jashtë arsyes, megjithatë u mblodhën me inat edhe me arrogancë ndaj Ibrahimit alayhis salam, ndaj të vërtetës, ai simbolizonte të vërtetë. Dhe thonë, e janë i ta dënojmë ta hedhim në zjarë, bëjmë një zjarë shumë të madhë. Dhe nuk dinin se si ta hidhnin Ibrahimin alayhis salam, se zjarë ishte i madhë, nuk afrohesh e do të metra largë, kalonin në zëjtë dhe diqeshin ajër. Si do të afrohemi që ta hedhim, imagjino. Dhe thuhet se shfaq shejtani më humbë dhe i ka thënë, unë u tregoj. Në formën e një personi, unë u tregoj. Dhe i ka tregu për atë katapultën e famshme, veri këtu sipër, thot, preja militarit edhe hidhin, thot se shko vetë në zjarë. E në momentin që e vendosin Ibrahimin alayhis salam, gjithë populli kundra i vetëm, subhanallah. Duke u përballë me një sprovë të madhe, me një dënim shumë të madh. Nuk thot që tjetër vetëm se hasbunallahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu xhaleshanu dhe ai është më i miri të cilit mund t'i mbështetëm. Qoftë në kohë të mirë, qoftë në kohë të vështirë. E dëgjojnë lutjen e tij dhe e dëgjojnë fjalën e tij, engjëjt e Allahut dhe i thonë: Ja Rabbi, o Zot robi yt i dashur Ibrahimi alayhis salam është duke të mbështet ty dhe kërkon ndihmën tënde. Allahu xhaleshanu i thot Xhibril, shko Ibrahimit alayhis salam. Në momentin që është në ajër duke shku për në zjarr, imagjino nuk ka vetëm se sekonda, moment e kohë. Të qindat e sekondit i shfaqet Ibrahimi alayhis salam. Ibrahim alayhis salam i shfaqet Xhibrili alayhis salam dhe i thot: "Eleke haxhe." O Ibrahim, thot, a ke, thot, në nevoja, ke në i halë, thot, në i siklet, me se mund të të ndimoj. Imagjino dhe në këtë moment që i ishte duke ndodhë katastrofika, ma e fundit fare, fatalja. Thot, emma i lejke fela, për ty, thot, nuk kam asi nevojë, ndërsa për Allahun tim kam shumë nevojë, thot. Imagjino duke shku në zjarë, në ajer. Përsa i përket, thot, për ty, thot, nuk kam asi nevojë, ndërsa për Allahun tim, thot, kam shumë nevojë. Në këtë moment, Allahu xhaleshanu i thot, dhe gjithë zjarrit pra jep urdhër dhe thot kulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim, siç thuhet Kur'anin famlar. E urdhëruam zjarrin dhe i tham bëu i ftohtë edhe paqe për Ibrahimin alayhis salam. Jo vetëm i ftohtë, që mos të ketë ftohtë Ibrahimi alayhis salam edhe të dëmtohet, edhe të mundohet, por se i ftohtë edhe paqe. Dhe i bëhet edhe një argument plus periudha që ndeni Ibrahimi alayhis salam zjarr popullit tyre pra me fuqinë e Allahut xhaleshanu të madhit Zot. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين وإبراهيم الذي وفى. Mbas kësaj sprove dhe këtij provimi të madh që dha Ibrahimi alayhis salam, Allahu xhaleshanu thot: "Wa Ibrahim alladhi waffa", dhe Ibrahimi i cili i dha provat dhe u tregu besnik ndaj Allahu xhaleshanu për atë që tha. Ai u dorëzoi Allahu xhaleshanu, tha ju dorëzova Zoti i botrave. E kur u sprovoi qëndroi dhe e kaloi sprovën me sukses. E mbas kësaj Allahu xhaleshanu i hap mirësitë dhe begatitë, wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta as-samawati wal ard waliyakuna min al-muqinin. E në thot i hapim dhe i tregojmë Ibrahimit alayhis salam sundimin e qejve dhe tokës, madhështinë e sundimit qejve dhe tokës. Imagjino sot me teleskopa shohin njerëzit ata cilët janë pra specializuar, shohin yjet, shohin hapësirën, shohin mrekullitë që ka krijuar Allahu xhaleshanu në univers. Thuhet se Ibrahimit alayhis salam, siç thon njerëzit që tregojnë pra dhe shpjegojnë ajetin e Kuranit, dietarët më të mëdhenj të tafsirit e ka vendosur Allahu xhaleshanu në një shkëm dhe i ka hap pamjen me pa mrekullitë që ka krijuar deri tek arshi i Allahut, deri 7 tokat, 7 palë toka që ka krijuar Allahu xhaleshanu derisa i ka treguar edhe vendin e vet në xhenet. Dhe vendin e vet në xhenet. Imagjino mbas kësaj pamje që ka pa, mbas kësaj mrekullie që nuk imagjinote mira vjet përpara, i tregoi Allahu xhaleshanu se ç'bëhet me ekuilibra në univers.
Se ç'bëhet me madhështinë e krijimit univers. I tregoi pamjet e engjëjve të gjithë krijesave të Allahu xhaleshanu deri tek arshi i Zotit. Thuhet se Ibrahimi a.s. kur është shkëput nga këto momente, duke hec, imagjino se ç'mund të mendoj robi sa i kariku mund jetë shpirtërisht. Nuk i hyj asnjë gjë në sy. Shefi person duke bëj diçka të fëlliqur, shumë t'ulët. Direkt ngre durët dhe thotë, o Zot shkatroje. Subhanallah, ishte fundi i tij. Vazhdon rrugën akoma dhe shef prap një person nga populli i tij me një vepër shumë t'ulët, shumë të fëlliqur, e turpshme shumë. Thotë, o Zot shkatroje edhe këtë. Dhe kur i del edhe i treti, i thotë Allahu xhaleshanu, thotë Ibrahim, thotë, kujdes thot me lutjen tënde se ti thot Allahu xhaleshanu ti përgjigjet lutjeve tuaja ente mustajabu dua. Ti thot i jep atyre që lutja atyre i përgjigjet Allahu xhaleshanu. Lutjes tyre i përgjigjet i madhi Zot. Ibrahim thot, unë kam kriju njerëzit e mi thot në raport me njerëzit e mi të cilët janë mëkatar, ka 3 raporte. E para thot unë ja afatizoj me mençurinë dhe me urtësinë time, me mëshirën time. Se mbasa ato kthehen e i pendohen Allahu xhaleshanu dhe Zoti ja fal ato që kanë kaluar. E mbase thot nuk pendohen porse nga pasardhësit e tyre ka besimtarë që e madhrojnë Allahu xhaleshanu dhe besojnë atë. E nëse nuk ndodh asnjëra dhe as tjetra o Ibrahim, dëmimi i Zotit aty është mos e përshpejto. Prandaj kujdeso Ibrahim, i thot Allahu xhaleshanu. Elusë madhin Zot na falë dhe na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Ejubi a.s. njeriu i sprovuar profeti Allahut. Aq i sprovuar ishte Ejubi a.s. o vëllezërit e mi dhe motra muslimane. Sa që çdo sprovë, po ta mendosh nuk është asgjë përpara sprovës së njeriu dashur të Allahut e Ejubit a.s. Po njeriu i dashur i Allahut dhe shumë i sprovuar. Tregohen histori dhe tregohen transmetime të ndryshme se shejtani i ka kërkuar Allahu xhaleshanu me bë shembull Ejubin, pasi ishte ai mirësi dhe begati shumë të madhe dhe ishte shumë mirënjohës dhe falënderues. Ishte nga adhuruesit më të mirë të Allahu xhaleshanu, absolutisht po. E shejtani thot, o Zot, thot, një leje, thot, që unë, thot, ta dëmtoj atë, thot, ke pasuria e vet, ke fëmijët e tij, ke shteti i tij, të gjithçka që ai posedon, sepse ai është mirënjohës dhe falënderues ndaj teje se ka të mira, e nëse do të sprovohet, ai do të bëhet përbuzës së Zot. E deshi Allahu xhaleshanu ta bëjë Ejubin alayhis salam shembullin e durimit, shembullin e atij që duron dhe triumfon ndaj sprovave. E jep leje, fillojnë të shkatrojnë pasuria, fëmijët, derisa edhe vetë me smundje shumë të keqe. Në atë kohë nuk ditë njeri me i dhënë shpjegim smundjes tij. Imagjinoj njerëzit e nxorën jashtë qytetit, siç ishin qytetet të fortifikuar atëherë me mure, e nxorën jashtë qytetit se thanë mund të ketë një smundje të keqe dhe na përfshi smundja të tjera, na ngjit gjithë. E të gjithë njerëzit i bën dashje, gjithë e larguan, përveç bashortës së tij dhe 2 persona. Madje edhe këto 2 persona, në një moment, duke shku që ishin njerëzit e tij të afërt që kujdesen të çojnë në ushqim ose në diçka, edhe në momentin që shkojnë një ditë i dëgjon Ejubi alayhis salam duke afruar tek ai thotë njëri, vallahi thot paleça gjynofi, paleça mëkati ka bëu ky Ejubi që e dënoi Allahu kështu. Mos i ishte i pari i gjithë vendit, qoftë nga pasuria, qoftë nga mirësia, nga adhurimi, ky u degradua dhe shkoi deri në këtë derexhe, në këtë grad. Duhet të bëna një gjë shumë të madhe që dënoi Allahu kështu. Edhe tjetri thotë, po thotë, nuk ka mundësi të ndryshme. Nuk ka mundësi të ndryshme. Ky ishte një nga shkaqet që Ejubi alayhis salam i lutet Allahu xhaleshanu që Zoti t'ia heqë belanën, t'ia heqë sprovën. Gjithashtu shkak ishte edhe bashortja e tij e cila sakrifikohej, i rritë në ndershme dhe i rritë me korrektesë, me besnikëri, Allahu xhaleshanu pra ishte i kënaqur me të. Ishte i kënaqur me të për besnikërinë edhe për korrektesën, edhe për dashurinë që kishte për bashortin e saj dhe në momentin që sprovohet më shumë se kushdo tjetër. Imagjino, i thoshte bashortja e tij, ju, po lutju Allahu xhaleshanu se ty Zoti të përgjigjet. Lutju Allahu xhaleshanu të ta heqë këtë sprovë. Imagjino çfarë lidhje dhe çfarë edukate kishte me Allahu xhaleshanu sa që i thotë, o bashortja ime, thot, vallahi thot, kam turp t'i lutem Zotit,
Të paktën thot kaloi sprova aq sa vite kanë kaluar mirësi. Kishte kaluar 18 vjet mirësi dhe begati pa thonë. Të paktën thot shkoi sprova aq sa ka qenë mirësia thot e pastaj ti lutemi Zotit. Kam turp thotë, ti lutem Allahu xhaleshahu për këtë që më ka dhënë Zoti. E ditë që ishte moment sprova. E ditë që ishte moment që do të tregonte vendosmëri. A ka diçka që ti lutesh Zotit? Absolutisht po imagjino çfarë raporti dhe çfarë marrëdhënie, çfarë dashurie kishte për Allahu xhaleshahu, si e besonte të madhin Zot. Dhe kur ndodhen këto dy ngjarje pra, ai preket shumë dhe i lutet Zotit. Dëgjoj çfarë lutje thotë. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. O Zot, dhe kur Ayyubi e thërret Zotin e tij dhe i thot, o Zot, mua më ka mbërthyer ose mua më ka mbuluar dëmi dhe e keqja dhe ti je më i madhi, mëshirues o Allah. Kjo lutje bukur dhe kjo lutje kaq me edukat për të madhin Zot. Kjo lutje kaq me mirësjellje për Allahun xhaleshanuhu. E Allahu xhelalu ka i deshi vetëm një lutje për Ayubin alayhis salam dhe i tha çdo gjë e bëu dhe ajo u bë. Dhe siç ishte mirësinë dhe begatit i kthehen prapë nga fillimi, i vjen shërimi me lejra Allahu xhaleshanuhu dhe gjithçka tjetër i hap Zoti mirësinë dhe begatit. E nëse do të dëgjosh ti këndit në gjykimin, që do të thotë Zoti im nuk u fala se isha i sprovuar. Zoti im nuk ta adhurova ty se isha i sprovuar. Zoti im nuk ju përmbajtja rregullave tuaja se isha i sprovuar. I thot Allahu xhaleshanuhu më shumë se Ayubi alayhis salam i sprovuti. Megjithëse ishte njeriu më i sprovuar, ai ishte njeriu më i duruar dhe njeriu i cili më tepër mirë besoi Allahun xhaleshanuhu e falenderoi të madhin Zot. E me njëherë sa ju lutë Zotit, Zoti ja largoi të gjitha. Raport shumë i bukur, raport i mrekullueshëm. Tregon Abdullah ibn Mubarak, thot në një kohë thot ndodhi thot në një moment që në Mekë thot ndodhi thatësire madhe. Ishte thatësire madhe. E njerëzit dolën t'i luten Zotit në Qabe e madhnueshme thot. T'i luten o Zot zbrite shiun. O Zot zbrite shiun se po shkatrohen. U falën, e lutën Zotit, i kërkun falje Allahu xhaleshanuhu, i kërkun shiun nuk ra. E thot, me vetën time, thot, përshkoj, qëndroj pak në Qabe, përmend Zotin, bëj dua, qetësohem pak, thot, shpirtërisht. Aty në Qabe, thot, shoh dikën, i cili po lutej dhe po falej, vetëmi, pa e kuptuar që unë isha prezent, thot, i ulur pas tij. I lutet Zotit dhe i thot, o Zot, rrëpët e tuaj të dalën sot ty, o Zot, dhe të kërkuan shiun dhe ti nuk e zbrit. O Allah, ashtu si që të duhun ty, o Zot, dhe si që më do t'i mu, nëse me të vërtet më do, Allah, tani ke për t'a zbrit shiun. E një gjova, thot, dhe thash me vetëm, që shky i marë, që i drejtojt Allahu xhaleshanuhu me këtë formë të pa edukat. Dhe duke me ndu veç kër e një gjova prapë, o Zot, betohen madhështin të dhe tani do zbresë shiun. Hera e dytë, prapë thot të çudita që shky njeri i marë që i fletë Allahu xhaleshanuhu dhe i drejtojt ati me këtoj gjuhë. Dhe kur të gjova dhe tretën thot, o Zot, pasha madhështin të dhe tani do zbresë shiun. Vetëm kur ja krisi shiu thot dhe kuptova që i marri nuk ishte ai po isha unë. Që këto njerëz e kanë këtë raport me Allahun xhaleshanuhu, që i madhi Zot, nëse ato betohen madhështinë e Zotit, Allahu xhaleshanuhu t'ia bën dysh fjalën edhe betimin e tyre. Që këto njerëz si kanë arritur këtë gradë vëllezërit e mi që t'jenë kaq afër me Zotin e gjithësisë, sa nevojë kemi neve për tillë njerëz të lutemi, edhe që na largoj Zoti hallet tona, që Zoti na ndroi gjendjet tonë të jemi edhe më të mirë, edhe më të dashur, të jemi edhe më të fuqishëm si besimtarë. Problemet, hallet, sfidat në jetë, sa nevojë kemi që t'i lutemi Zotit xhaleshanuhu. Megjithatë vëllezërit e mi, ka shumë raste ku nuk përmenden emrat e njerëzve që luten Zotit dhe Zoti i përgjigjet. E ato jo më kot kanë mbetur pa u përmendur, sepse kushdo mund të jetë i tillë dhe kushdo mund të arrijë këtë lloj raporti dhe këtë lloj grade me Allahun xhaleshanuhu. Dikë e kanë pyetur dhe i kanë thënë, si ka mundësi që ty Zoti të përgjigjet për gjithçka që i lutesh? Ka thënë është kollaj, shumë kollaj. Kam pasur çka ka kërkuar Zoti për me, unë ja kam bërë të gjitha. Çka kërkoi Zoti xhaleshanuhu, unë ju kam përgjigj. E unë thot çai kërkoi Allahu xhaleshanuhu dhe ai përgjigjet. Raport shumë i thjeshtë. Ndërsa Ibrahimi alayhis salam, njeriu i dashur i Allahut, dëgjon se dikë për njerëzve e donte Allahu xhaleshanuhu shumë, i thot Xhibrili filani është i dashur i Allahut.
Ka i deshi, nisët që të shkoj të takoj edhe të shofi kush është ky njeri, që është prej dashurve të Allahut, që fitoj dashurinë e Allahut xhaleshanu. Sepse vëllezërit e mi dhe motra muslimane kushdo mund pretendoj se don Zotin me shpirt, po ana don Allahu xhaleshanu neve këtë është një sekret shumë i madh. Është një sekret shumë i madh, nuk ju ka zbulu kujt pothuajse. Atëherë vëllezërit e mi nisët edhe shkon të takoj. Dhe i thot atij, thot ti thot ke një raport edhe një grad veçantë tek Allahu xhaleshanu. Me se e ke arrit? I thot për Zotin, thot, nuk e di, thot, unë nuk bëj gjë të madhe, vetëm se thot kam pa, thot, çka ka kërkuar Zoti për me e kam bërë. Çka më ka ndaluar mua Zoti, thot, unë jam munduar që mu largu prej tyre sa ka mundsi. Gjithashtu thot, unë thot gjërat që nuk më interesojnë dhe nuk janë të mia, thot, mala janini ato që nuk më hyn mund xhep, thot, punë të tjerëve thot nuk kam pse merrem, thot, nuk i fus hundët siç i themi ne tek gjërat e tjerëve. Nuk merrem me atë që s'më intereson. E mbas kësaj thot, për çdo gjë që unë i lutem Zotit, Allahu xhaleshanu mu thot ma pranon. Për çdo gjë që i kërkoj Zotit përgjigjet, dhe i ka kërkuar së fundi Zotit që unë të jem prej dashurve të tij. I thot ta ka dhënë Allahu xhaleshanu edhe këtë. E lut Allahu xhaleshanu që neve na i pranoj lutjet tona. E lut Allahu xhaleshanu që të na falë, të na mëshiroj. E lut Madhin Zot që ne të na forcoj besimin në zemër. E lut Allahu xhaleshanu të na forcoj dashurinë për profetin, për të gjithë besimtarët dhe për gjithçka që është prej fesë tonë. E lut Allahu xhaleshanu që neve të na bëjë prej vepër mirëve dhe të na largojë nga çdo e keqe që dëmton dynjan dhe ahiretin tonë. E lut Madhin Zot që ditën që do të dalim përpara tij të na shkëlqejnë fytyrat. E lut Allahu xhaleshanu të na falë, ne të falë prindit tonë dhe të gjithë besimtarët. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.